Infektuar prej 10 ditësh me COVID-19 shqiptari shkon lehtësisht në Itali, mjeku vëduart në kohë kur mëson historinë e tij. Një 50 vjeçar nga Tirana i ka befasuar të gjithë me veprimet e tij të njëpasnjëshme. Pavarësisht masave të marra në kuadër të pandemisë, shqiptari ka shkuar lehtësisht në Itali pa u kontrolluar edhe pse ishte infektuar nga COVID-19 për të kuruar nga mjeku që shëroi ish kryeministrin Silvio Berlusconi. Nëse rreth 50 vjeç, kishte rreth 10 ditë me simptomat e COVID-19 dhe vendosi të shkojë në Itali duke kaluar të gjithë barierat e sigurisë dhe kontrolleve edhe pse ishte infektuar. Sipas mediave italiane, ai kërkonte mjekun Alberto Zangrillo, profesori famshëm që shëroi Berlusconin, që kaloi pashtu COVID-19. Ai rezervoi një fluturim për në Milano, pa njoftuar ambasadën italiane në Tiranë, kaloi sigurimin në aeroport dhe mbriti në derën e doktor Zangrillos në Spitalin San Raffaello të Milanos. Kur shqiptari tregoi aventurat e tij, mjeku vuri duart në kokë dhe direkt kreu një telefonat urgjente ku informoi aeroportin e Malpensas për të lajmëruar të gjithë pasagerët që udhëtuan me një njerëz të infektuar. Kontrollorët që besuan gënjeshtrat e tij, si dhe shoferin e taksisë që kaloi një orë me të.